Kuj e mërë pës, që a bëm këtu? Që ola, pëpres o ishën u mërdiva që 2 saat. Ku i ke thonë që ki muzatet me ta? I tharë që pëpres të dorda po pa dihova, serdhë. Nëso sotë? Në 7:00. Ajo me kretje tërkonë u shku të mola, vlo jam. Mo bre, apet mangulja.